Shteti grek nuk është i gatshëm që të jap Ukrainës avionët luftarak F-16. Kështu është shprehur kryeministri i Greqisë Kyriakos Mitsotakis në një intervistë për mediat polake. Avancimi i forcave ruse në Ukrainë dhe marrëdhëniet shpeshherë të tensionuara me Turqinë kanë futur Athinën zyrtare në një kurs riarmatimi. Dua të sqaroj se ne nuk jemi gati të transferojmë avionët F-16 në Ukrainë. Kjo informacion u shfaq në media, por nuk është i vërtet. Dua të theksoj se ne kemi mbështetur dhe vazhdojmë të mbështesim Ukrajinën. Unë personalisht vizitova Ukrajinën. Isha në Odessa, U po angazhova të vazhdoj të mbështes Ukrajinën me maksimumin e aftësive tona, pa komprometuar aftësin ton për të mbrojtur, sepse edhe ne jetojmë në një pjesë të komplikuar të botës. Greqia është e shqetsuar për sigurinë e saj, theksoj Mitsotakis, si rjedhoj ka shpadur një projekt ambicios për fuqizimin e oshtris greker me armatime moderne, ku përfshien avionët luftarak F-35 dhe Rafale, me të cilët pritët të pajisat edhe Serbia. Ne po modernizojmë avionët të anfe 16. Kemi bler tashme avionët Rafale të ri francez dhe së shpiti do të bëjmë përosin ton të par për bombardusit e fundit F-35. Ne e bëjmë këtë pikërisht, sepse duan të sigurohemi që Greqia të ketë fuqi frenuese. Greqia ka lidi historike dhe fetare me Rusin, por kjo nuk e ka penguar shtetin fëshin që të reshtot për kravendeve të NATO-s dhe bashkimit e Europian për të dënuar sulmi në Rus dhe një konsisht i vendos sankcion Kremlinit. Kremlinit. Mitsotaki si kujton Europës e Greqia dhe qeveria që i drejton në shkundë regjimit që drejton Rusin.